Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellur recetën e përgatitjes së kastravecave të ushi, por me një metodë paksa ndryshe nga receta që jemi mësuar gjithmonë. Këtë herë kastraveca të ushi i kam sjellë të mbushur brenda me lakër. Nuk e di nëse i keni parë më parë këtë lloj të ushije ose nëse i keni provuar më parë. Unë për vete kam provuar për herë të parë në Hungari dhe mendova që ta përgatis edhe për familjen time, pasi më pëlqeu shumë. Sigurisht unë e kam sjellë sipas versionit tim, por që në fund fare dalin shumë të mira. Prandaj ju sugjeroj që ti provoni, sepse është një recetë që vërtet ja vlen për ta përgatitur për familjen tuaj. Le të nisim tani me përgatitjen e recetës. Unë për këtë recetë kam përdorur 1,5 kg me kastraveca. Kastravecat, si që shikoni dhe në video, janë kastraveca me madhësi mesatare, pra jo nga ta kastravecat e vegjel fare. Nëse doni, mund t'i merrni kastravecat edhe pak më të vegjel se këta që kam përdorur unë në video. Duke qenë se unë kam kastravecat pak të gjatë, unë i kam prerë kastravecat në dysh. Dhe më pas, se cilën prej pjesëve që kam prerë e kam pastruar nga brenda. Për pastrimin e kastravecave, do të veprojmë njësoj si kur veproni edhe kur mbushni kungujt, vetëm se në këtë rast, kastravecave do t'u heqim shumë pak nga pjesa e tyre e brendshme, pra do t'u heqim vetëm atë pjesën e farave, dhe këtë punë e bëni duke përdorur majën e një thike. Me pak fjalë, u hiqni sa të keni mundësi në pjesën e tyre të brendshme. Dhe më pas kastravecat, pasi u hiqni pjesën e brendshme, i lini gati për të mbushur. Unë kam përdorur 1,5 kg për këtë video, por nëse doni, mund të përgatisni edhe më shumë, vetëm duke pasur parasysh që të shtoni edhe sasinë e përbërësve që do të shikoni në këtë video. Kastravecat i lëm gati për t'i mbushur dhe tani do të përgatisim mbushjen e kastravecave. Për këtë unë kam përdorur 1/2 lakre. Lakrës kur ta prisni, si që shikoni edhe në video, i hiqni vetëm ato pjesët jeshile në pjesën e sipërme të lakrës dhe më pas lakrën e keni gati që ta prisni sa më imët që të keni mundësi. Nëse dëshironi, procesi mund ta bëni edhe në rende, pra ta grini lakrën në rende. Në këtë mënyrë lakrën do ta grini shumë imët, por nëse doni dhe nuk doni të lodheni me rende, mund ta grini edhe me një thikë si puna ime. Vetëm mundohuni ta grini sa më hollë të jetë e mundur. Më pas, pasi e grini lakrën, i hidhni asaj pak krip sipër dhe e shtypni me duar. Këtë proces e bëjmë në mënyrë që të bjerë volumi lakrës dhe ta kemi më kollaj kur të mbushim kastravecat në pjesën e tyre të brendshme. E shtypni lakrën me duar sa të keni mundësi dhe të shikoni që volumi i saj do të bjerë, edhe më pas lakrën e keni gati për të mbushur kastravecat. Tani ajo që do të bëjmë është thjesht që do të marrim pak nga lakra që kemi grirë dhe do të mbushim kastravecat, siç e shikoni edhe në video. Lakrën e ngjishni mirë sa të keni mundësi brenda kastravecave dhe i mbushni kastravecat deri në gryk. Kur i përfundoni së mbushur i kastravecat, tani do të përgatisim pjesën e dytë të recetës, që është përgatitja e lëngut për kastravecat turshi. Për lëngun e kastravecave turshi, unë veproj gjithmonë me të njëjtën metodë. Ajo që bëj në fillim është që 1 litër ujë e vendos për të zjerë. Edhe kur uji merr val, unë e heq ujin dhe e lë që të ftohet. Pra për këtë recetë do të përdorim ujë të valuar, por të ftohtë komplet. Pastaj në një tas të madh qelçi do të hedhim ujin që kemi të vluar, por të ftohtë komplet. Pasi shtojmë ujin, do të shtojmë gjithashtu edhe 1 filxhan kafeje me uthull. Uthull mund të përdorni çfarëdo lloj uthulle që preferoni më shumë, por unë do të sugjeroja që të përdorni uthull të bardhë. Në tas do të shtojmë gjithashtu edhe 1/2 lugë gjelle me sheqer dhe pothuajse 1 lugë gjysmë gjelle me krip.
Megjithatë, për sasinë e sheqerit dhe të kripës, ju e vendosni vetë. Nëse në fund fare, edhe do të shikoni që lëngu ka nevojë për më shumë krip ose për më shumë sheqer, atëherë shtoni sipas shijeve tuaja. Dhe tani thjesht do të bëjmë trazimin e lëngut me një tel kuzhine në mënyrë që sheqeri dhe kripa të treten mirë. Dhe pasi përfundojmë këtë proces, tani jemi gati që të mbushim vazot. Do të sugjeroja në fillim që të përdorni vazo sa më të reja të keni mundësi. Nëse nuk keni mundësi që çdo vit të përdorni vazo dhe kapak të rinj, të paktën vazot dhe kapakët të jenë të sterilizuara mirë. Edhe më pas tek vazot do të shtojmë edhe erëzat që keni dëshirë. Unë preferoj që kur përgatis kastravecat turshi, të shtoj ose kokër piperi të zi ose kopër kokër. Nëse nuk keni asnjërin as tjetrën, atëherë mos përdorni fare, por këto japin një shije të veçantë turshive. Gjithashtu, unë për këtë recetë kam përdorur edhe 3 thelpinj hudre, të cilat i kam prerë në copa. Në fillim tek vazot do të shtojmë pak kopër kokër ose piper të zi kokër, disa thelpinj hudre të prerë dhe më pas do të vendosim edhe kastravecat me radhë, duke i vendosur njëri pas tjetrit. Mirë është që kastravecat, duke qenë se janë të mbushur me lakër, pjesën e grykës kastravecit ta vendosni përsipër. Pra në mënyrë që mbushja me lakër të mos bjerë brenda vazos. Dhe pasi mbushim vazot në këtë mënyrë, tani do të ushtojmë lëngun që kemi përgatitur. Mirë është që vazot të mbushim plot, pra deri te gryka tyre, në mënyrë që kastravecat të mbulohen nga lëngu i turshive. Dhe pasi përfundoni këtë proces, pra pasi mbushim të gjitha vazot që do të përgatisim, tani vazot i mbyllim mirë me kapak. Dhe tani do të kalojmë tek faza e tretë e recetës, që është pikërisht vlimi i vazove. Për këtë recetë, unë u sugjeroj që vazot t'i vloni në mënyrë që turshit t'i ruhen sa më gjatë. Vazot t'i vendosim një tenxhere të madhe, të cilën e mbushim me ujë të ftohtë. Mirë është që vazot, kur i mbushim me ujë, të qëndrojnë rreth 2 ose 3 gisht sipër ujit. Pra mos i mbushni me ujë deri në gryk të vazove, por i mbushni deri në atë pikë që vazot të ngelen pa mbuluar nga ujë rreth 2 ose 3 gisht, siç e shikoni dhe në video. Edhe më pas tenxheren e vendosim në zjarr mesatar dhe e lëm që të marr val. Do ta lëm në zjarr derisa të shikoni që uji të fillojë të vlojë. Pra në momentin që shikoni që uji ka filluar bulzat e vlimit, në këtë pikë e fikim zjarrin dhe e lëm tenxheren pa lëvizur nga vendi. Do ta lëm tenxherën në këtë mënyrë për të paktën 1 minutë, pra pa e lëvizur nga vendi dhe më pas tenxherën e lëvizim nga zjarri dhe e lëm tenxherën që të pushojë për të paktën 10 minuta. Pra pasi e hiqni tenxherën nga zjarri, mos i lëvizni direkt vazot e turshive nga uji, pasi mund të ndodhë që ndonjëherë vazot të pëlcasin. Prandaj, metoda më e sigurt është që vazot t'i lini në ujë për të paktën 10 minuta pasi i keni hequr nga zjarri dhe i lini në këtë mënyrë që ato të pushojnë dhe pas 10 minutash ose pas 15 minutash vazot mund t'i lëvizni pa problem nga uji në tenxhere. Dhe i lëm vazot përmbys derisa vazot të ftohen komplet. Pasi vazot ftohen komplet, tani vazot i keni gati për t'i ruajtur në dollap në një vend të freskët dhe që nuk ju bie drita. Këto vazo të përgatitura në këtë mënyrë mund t'i ruani për shumë kohë. Nëse doni që t'i konsumoni tani, duhet të prisni të paktën deri në 10 ditë në mënyrë që t'i hapni vazot edhe më pas t'i konsumoni. Edhe unë këto turshi që u shikoni në video i kam përfunduar edhe për dimër do të përgatis të tjera, pasi si ju thash me të vërtet që dolën shumë të mira, prandaj ua sugjeroj që ta provoni dhe ju të dashur miq dhe jam e sigurt që do t'ju pëlqejë shumë. Unë ju falenderoj të gjithve që më ndoqët dhe në videon e sotshme, mos harroni që nëse ju pëlqeu kjo video, t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen videot e reja. Ju uroj të gjithve ditë sa më të bukura pranë familjeve tuaja. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.